Nëna e 23 vjeçarit Filipinas i akuzuar për vrasjen e studentes shqiptare Ilaria Sula është në hetim për bashkëpunim në fshehje të trupit të viktimës. Ajo ka qenë e pranishme në shtëpi gjatë momentit të krimit dhe ka dëgjuar britmat e vajzës që vinin nga dhoma e gjumit ku ndodhi vrasja. Kur ka hyrë në dhomë, ajo ka parë trupin e pajetë të Ilaria Sulës dhe e ka ndihmuar djalin e saj në pastrimin e vendit të krimit. Për këtë arsye, prokuroria do të hetojë më tej rorin e saj dhe mund të regjistrojë atë si të dyshuar në bashkëpunim në fshehjen e trupit. Në versionin e Markut, ai pretendon se ka vrarë Ilarian pas një debati të ashpër rreth orës 23 në 25 mars. Sipas tij, ai kishte zbuluar mesazhe të Ilarias me një tjetër djalë dhe kishte humbur kontrollin. Pas krimit, ai ka pastruar dhomën, ka fshirë çdo gjurmë dhe ka hidhur në kosh materialet që mund të lidheshin me ngjarjen. Më pas, ai udhëtoi me makinë dhe braktisi trupin e saj në një shkëmb. Trupi i Ilarias u gjet në 2 prill pas informacioneve të marra nga një person i afërt me Samsonin, i cili tentoi ta mashtrojë publikun dhe të devijonte hetimet duke postuar një mesazh në llogarinë e Instagramit të Ilarias, duke thënë se ajo ishte mirë dhe gjithçka ishte në rregull. Hetuesi dyshojnë se Ilaria mund të ketë vdekur mes natës së 25 dhe 26 marsit dhe se dikush mund ta ketë ndihmuar Samsonin në fazën e fshehjes së trupit. Dyshimet e tyre janë forcuar nga dëshmitë e tjera dhe mungesa e përgjigjeve të sakta nga Marku për disa pyetje, veçanërisht për rolin e prindërve të tij në ngjarje. Ndërkohë, familja e Ilarias është shkatruar nga humbja dhe po përgatitet për lamtumirën e saj të fundit. Disa ditë pas vdekjes, ata organizuan homazhe për të nderuar jetën e saj. Në një ceremoni të planifikuar, një kortezh funerale do të niset nga shtëpia e familjes në Terni për të shkuar në varrezat komunale ku pritet të mblidhen të afërt, të miq dhe të njohur për të dhënë lamtumirën e fundit. Universiteti La Sapienza, ku Ilaria studionte, ka shpadur një ditë pezullim mësimit për të lejuar pjesëmarrjen e studentëve dhe stafit të mësimdhënies në funeral.